Lumi i shkumbinit burim sëmundjesh dhe epidemish. Shkumbini mund të quhet tashmë një lumi vdekur ekologjikisht. Lumi, i cili është një nga më të mëdhenjtë e vendit, ka shërbyer gjithnjë banorëve të zonave ku ai kalon. Por janë pikërisht këta banorë që kanë shndruar lumin në një vend për hedhje mbeturinash. Tashmë në shkumbin mund të shohësh dhe lopa ndonjë kafshë tjetër që dërzhet duke u bërë burim i mjaft sëmundjeve. Dhe vetëm pak metra larg kafshës së mbytur, disa fëmijë lahen në ujërat e shkumbinit duke mos e kuptuar dot rrezikun që u kanoset. Mjekët e Elbasanës kanë lajmëruar prej kohësh rrezikun që vjen nga ujërat e shkëmbinit. Janë shtuar te masi sëmundjet e lëkurës dhe kjo sepse të sëmurët kanë guxuar të bëjnë bajnë në shkëmbin. Ditët e nxehta në vazhdim do ta shtojnë akoma më tepër rrezikun e epidemive nga ujërat e shkëmbinit. Dhe kjo si rezultat i pakujdesisë dhe papërgjithshmërisë së vet banorëve të zonës, të cilët nuk gurojnë të hedhin çdo gjë të pistë të vdekur në shkëmbin, duke e vdekur dhe vet atë.